Allahu i madhërishëm thot, thua ju o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, që Allahu t'ju doj dhe t'ju afal gjunahet. Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. I dërguar i Allahut paqja dhe lavdrimi Allahut qofshin mbi të thoshte, i tërë meti im do të hynë në xhennet përveç atij që nuk pranon. I than, e kush refuzon o i dërguar i Allahut? I dërguar i tha, ai që më bindet mua do të hynë në xhennet, ndërsa ai që më kundërshton mua veç se ka refuzuar. Sufjan al-Thauri thoshte, fjala nuk pranohet pa vepër. Fjala dhe vepra nuk pranohen pa njet dhe as fjala, vepra dhe njeti nuk pranohen pa shën në pajtim me sunetin e dërguarit të Allahut. El Humeidiu thoshte, isha në Egjipt kur Imam Shafiu na tregoi një hadith të pejgamberit, paqja dhe lavdrimi Allahut qofshin mbi të, ndërsa një njeri e pyeti, o baba i Abdullahut, a punon si pas këti hadithi? Atëher Imam Shafiu tha, a mos val më ke par duke dal nga kisha? Apo mos ndoshta duke mi veshur si prift? Nëse vërtetohet të kun një hadithi të dërguarit Allahut, pasja dhe lavdrimi Allahut qofshin mbi të, atëher e them atë, punoj si pas ti dhe nuk tërhiqem.